Hej njerëz. Tu e marrë parasysh qa po shohim çdo ditë, e na kanë lodhë me ndamje e skandale, kemi vendos me nisë emisionin ma të ri n'vend, Kohë Kismet. Ajo marrë të ku bon bashkë njerëz që duhen, apo? E qysh e ka edhe emrin, Kohë Kismet, shumë me shpirtin po e bashkojmë. A je çikë? Ti a po bëni lojna këtu me mua? Personazhe unike. E pata pak problem. No qa si femne. S'më pëlqejnë ata burra, ja per ka, ti ka shumë. E kishte edhe një raport veçantë me yjet. Tani ishe më ato ajo, i shorë më rreja verë, si shorë më gjithë burë, të po i shorë më rreja verë. Kushtet i kish pas, po, fakt është. Drama. Pe du një burrë si të këtyne herit. Tradhti. Cona të më tradhtua verë, mos më bë presion tash verë. Probleme familjare. Prind me kanë gjallë, po mos me jetu me neve, edhe pushimet mi bon n'Spanjë, ose bon edhe dikun ku nuk ka shumë njerëz. Amo, edhe shumë dashni. Sot është Venusi në dem, edhe është koha për me gjetë personin e zemrës. Janë keq që kene me po në Kohë Kismet. Për mu po veç nëse si merr që ata transat. Po verën, po këqyri mos ill mirë me ty, se me bo me qëtin dër.